Moderatoria e njohur Kiara Tito është kthyer në vëmendjen e rreteve sociale tashmë si çdo ditë çdo gjë që bën Kiara tërheq vëmendje. Ajo ka folur për raportin me Vjerën, por njëkohësisht ka dhënë edhe ndjesitë e saj rreth shtatzanisë, të cilën po e përjeton në mënyrë shumë të bukur. Moderatoria e njohur Kiara Tito së fundmi ka qenë ftuar në emisionin Ftesë në 5 ku ka zbuluar më shumë detaje rreth jetës së saj personale dhe profesionale, teksa po fliste për bashortin e saj Luizin dhe planet që ata kanë së bashku me të voglën e tyre në një moment Kiara si ka shkelmuar bebin në barkë. Sigurisht që ky moment ju ka shpëtuar as ndjekësve, të cilët me sa duket e kanë pritur me padurim një moment kaq të ëmbël. Kiara gjithashtu tregoi se ka një raport shumë të mirë me nënën Luizin, me cilën nuk ishte menduar ndonjëherë të ndjehej kaq e lirshme. Kemi një raport si shoqe, nuk e kisha menduar ndonjëherë se do isha aq e lirshme. Jo se ka ndonjë gjë të keqe, por kur nuk e ke Vjerrën, nuk e mendon ashtu. Nuk do të më pëlqente ta quaj Vjerrën, i them Anxhi. Flasim shpesh në telefon, ajo është në shërbim tani, më pyet shumë për vajzën, dhe është shumë reaklie, tha ajo.